Ne po vinim drejt Tiranës, edhe afër Kaca Italias aty, po shikoj që u bllokua rruga aty dhe trafiku. Edhe ula shpejtësinë e mjetit, sepse thash duke ecur avash. Dhe pash një makinë që po na afrohet këtu nga afër, dhe duke qenë pak i vëmendshëm që nga natyra gjithmonë se kam punuar me këto pjesë të sigurisë edhe njoh mirë këtë sektor, na rrethukuan makinën, tre makina rresh dhe dolën ca bandit me maska. Që ishin shumë, nuk kishin as uniform policie, kishin vetëm një lek dhe kishin armë dhe ne u terrorizuam. Na hapën dyrën në mënyrë çnjerëzore dhe na bën presion, hajdeni me ne, po kush jeni ju që të vim me ju? Kush jeni ju? Na jepni një mandat. Kush jeni ju? Ne ata po na grabiçin u duk. Menduam se na bën një akt. Dhe për momentin u trembam, po u tregova akoma dhe më i fort. Pastaj sepse kur e pash një makinë policie që erdhi, e pash që ishin këta policia e Edirames, policia Domanit. Edhe nuk kishin asnjë vendim, asnjë gjë. Vetëm thotë do të shoqëroni me ne në komisariat. Të dy tha do vini bashkë me ne. Edhe vazhduam ne pastaj në komisariat. Moment që hym në ambientet e komisariatit. Ata nuk bënin asnjë veprim aty brenda. Sepse prisnin urdhat nga lart, prisnin urdhat nga Domani dhe nga Rama. Nuk bënin asnjë përzërbal ndalimi. Nuk ishte i zoti asnjë nga policat që të firmoste.